IPKO Pika shpërblen konsumatorët besnik të telefonisë mobile. Pikat e IPKOS mund t'i shndërroni në minuta, internet në mobil ose SMS. Apo mund t'i mbledhni për t'i shndërruar në dhuratë, të cilën mund ta merrni në dyqanet e IPKOS. Regjistrimi është falas dhe mund të bëhet në disa mënyra: duke dërguar SMS në numrin 123 me tekst "pika", duke telefonuar në *777 thurje, apo duke vizituar dyqanet e IPKOS. Shndërrimi i pikave në minuta, megabajt ose SMS mund të bëhet në dy mënyra: duke thirrur kodin *777 *1 thurje, pastaj shtypni 1 për të shndërruar pikat në minuta. Shtypni 2 për internet në telefon ose shtypni 3 për të shndërruar pikat në SMS. Nëse keni zgjedhur 1, atëherë shkruani numrin e pikave që doni të shndërroni në minuta. Pasi të keni shkruar numrin e pikave që doni të shndërroni në minuta, ju lutem shtypeni "Send". Pas kësaj, ju do të merrni konfirmimin në telefonin tuaj mobil. E njëjta procedurë vlen për shndërrimin e pikave në megabajt dhe SMS. Për shndërrimin e pikave përmes SMS-it, dërgo mesazh në numrin 123 dhe shëno numrin e pikave që doni të shndërroni në minut, megabajt ose SMS. Pasi t'i keni shndërruar pikat, ju do të pranoni konfirmimin. Vlera e një pike është e barabartë me 1 minut, 1 megabajt internet në mobil apo një SMS. Po ashtu, brenda rrjetit IPKO. IPKO, fol shlirë.